Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për zhvillimet në Partinë Demokratike dhe kam kënaqësinë të kem në këtë bisedë kolegun Albi Xhunga. Albi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë Albi, ndalim pak tek post zgjedhja e Lulzimbashës, takimet që ka zhvilluar, ka njoftuar thirrjen e Këshillit Kombëtar. Dhe nga në tjetër kemi dhe Cali Berishën dhe Gazmend Bardhin. Truje, si po duket situatë tashmë në brënda se Lisë Blu me tre grupimet e saj? Unë nuk do thuje që ka tre grupime brënda se Lisë Blu. Atëherë, në ndarën e Partisë Demokratike, të këtërin pak historisë më të mbërtardhur të aktualiteti, në ndarën e Partisë Demokratike, ne kemi dy mendime politike, dy rrymat politike. Për të thënë shkurt, kemi rrymën politike të përfaqësuar në Zoti Basha, e cila, dhe më thënë, jep prioritet dhe rëndësi marrëdhënies së partisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me të gjithë aleancën euroatlantike, dhe kemi një qasje tjetër, një mendim tjetër politik, natyrisht, dhe më thënë, mjaft pragmatist, të Zotit Berisha, i cili thotë se Partia Demokratike duhet të ruaj sovranitetin e saj, duke nënkuptuar se partia duhet të mbrojë liderin e saj. Të më thënë, këto janë dy rrymat politike në Partinë Demokratike. Të më thënë, njësi si dy rrymat politike, tani kemi dy grupime të ndara qartë, kemi Partinë Zyrtare Demokratike dhe kemi grupin në rithemelimit që nuk po formojnë në parti politike punë tyre. Medias shqiptare, zërat ndryshëm, plasin për një ndarje tjetër brënda Partisë Demokratike, duke pasur për asysh grupin e Zotit Bardhi, në janë disa deputet pjesësaj, Zotit Bardhi, Zotit Koreshi, Zotit Sulla. Mirë po, unë këtu nuk shikoj një ndarje të partisë, dhe tejme Partisë Zyrtare Demokratike, sepse këta zotrinjë nuk kanë shprehur ide politike. Dhe me thënë, nuk kemi të bëjmë me një rrymë të re politike. Pretendimet e tyre janë pretendime statutore të karakterit juridik. Në me thanë, unë nuk shikoj që të ketë një mendim të ri politik brënda Partisë Demokratike, i cili ka përkras në bazën e partisë, dhe këtu ne mund të flisim për një rindarje të Partisë Demokratike. Pra ti nuk shen një rindarje brënda grupit Bardhi Basha, pra nuk kanë darje. Si është kanë ide të ndryshme, përplasje ide është të ndryshme, por jo në darje, ndasi që mund qojnë në krimin e një klizme tjetër? Thimi, partia nda kur ka rryma të ndryshme politike brënda sajtë të cilat nuk mund të bashkëtojnë. Pretendimet e Zotit Bardhi, pretendimet e artikuluara në mënyrë elokuente, do thoja unë, nga Zoti Koreshi, janë pretendimet të karakterit juridik. Po ata nuk e njohin kryetarin, pra. Okej, do shkojnë gjykatë, do sqarohen. Unë nuk shikoj të ketë mbështetje në bazën e Partisë Demokratike për këtë grupim politik. Do të thonë, këta janë deputetë Partisë Demokratike, dhe Thimi duhet kemi parasysh. Situatat e reja politike, në fakt, kanë sjellë nevojën e organizimit të zgjedhjeve të reja parlamentare. Sepse sot në parlamentin e Shqipërisë, ne kemi deputetë që nuk dihet çfarë përfaqësojnë më.